objektive që kanë shërby më shumë se një ushtar, armë trona, edhe çdo armë e ka ekipazhin e vet, e ka shënjusin, bursin, dimsin, përgaditësin, edhe gjitha këto kush e ka shkruar në aplikacion që ka qenë bursës, shënjusës, përgaditës, e kanë shpallë si kontestues, edhe pse në fakt ai nuk është kontestues, ai është pjesë e ekipit, por ka pas edhe tjerë për shembull për shkak të gabimeve teknike që e kanë. Për shembull, do më ndërprej kryeministri Kurti, a mund të jetë për shembull veteran? Se e ka ordonë veteran. Ai ka shërbyer, por ka shërbyer larg vija frontit. Unë nuk muj me dhonë mendimin për kryeministrin Kurti, sigurisht si atë mund të avlerësojnë ata që kanë qenë përgjes në atë kohë, se çdo njëri i ka jap llogari dikujna. Edhe për me qenë veteran, duhet me qenë pjesë e strukturës, ose si shto të ligji i radhitur në ushtrinë shqimtarët Kosovës, duhet me qenë uniformu, mi armatosur edhe derin për fundim të luftës. Dhe me thonë, sigurisht, këto 4 kriteret që duhet t'i plëcoj, por jo gjitha kanë mujtë mu apliku të na, se na nuk na kem fillu, dhe me thonë, prej asgjeje, edhe është ngritur ushtria shqiptare të Kosovës. Edhe ka dallim tani kur veç funksionon edhe një ushtri që i ka edhe strukturën, i ka edhe uniformat, edhe armatimin, edhe gjitha, por ne në atë kohë ka pas shumë luftarë që s'kan pas uniforma, po kanë qenë civil, po kanë marrë armën, edhe janë dalë në përpozicionin e për vijat frontit. Sigurisht. Kështu që unë mendoj si për çështjen e kryeministrit duhet me mu përgjigjë ata që në atë kohë kanë qenë me to, po kushdo që okon pjesë e luftës, kushdo që okon pjesë e strukturës, unë mendoj si duhet ta merë meritën dhe duhet të respektohet. Juve si komandant ju ka zgjedhë ministri i mbrojtjes Ahmet Krasniqi? Unë apo? Jam me mëru prej ministrit mbrojtjes, prej Ahmet Krasniqit, si komandant i brigadës. Mendon se është